Të nderuar shikues, mirë rama dhe mirë se vini, do jemi bashkë dhe këtë edicion informativ në TV Globi. Juftoj tani në vazhdim të ndjekim titujt kryesor të lajmeve. 10 dhjetori, dita botrore të drejtave njerëzore, Komiteti Helsinkut në Maqedoni shkile të drejtat dhe lirit e njeriut. Banka botrore, Maqedonia duhet të përpiqet për të ulur varfërin dhe për të siguruar një shpërndarje të drejtë të ardhurave. Bashkimi Demokratik për Integrim është afër vendimit për përkrahur ish diplomatin Sërgjan Kerim e përkatësi etnike turke për kandidat për president. Dialogu në mes Prishtinës dhe Beogradit duhet të përfundoj deri në muajin shkurt të vitit 2014. Homazhe për nderimet të Nelson Mandelës nga e gjithë bota. Të nderuar shikues, për këta informacione më gjithësisht dhe të reja të tjera të ditës do të vim pas pak minutave. Marketing, qëndroni me ne. Vesapes, merri numrin tuaj vetëm për 250 denarë dhe përfitoni 250 denarë mbushje, 3 muaj falas brenda rrjetit Albafon dhe 73 minuta falas me të gjitha rrjetet. Fol pa kufi. Fol shtip Albafon. Pavarësisht rëndësisë që ka respektimi të drejtave të njerëzit në Maqedoni, ky proces stagnon. Kështu thot Lulzim Aziri, udhëheqës i programit në Asociacionin për Iniciativën Demokratike Shoqaqo Qeveritare që realizon projekte për të drejtat e njerëzit. Në ditën ndërkombëtare të të drejtave të njerëzit, Aziri përkujton nevojën për promovim dhe mbrojtje të së drejtave të njerëzit në vendin tonë. Të drejtat e njeriut janë bazat për ndërtim të liris, paqes dhe drejtësis, mbrojtësit e të drejtave të njeriut luajnë rol esencial në mbrojtje nga diskriminimi dhe ruajtja dhe respektimi i parimit universal të barazis. Pavarësisht rëndësis që ka respektimi të drejtave të njeriut, në Maqedoni ky proces stagnon. Kështu thot Lulzim Aziri, udhëheqës i programeve në Asociacionin për Iniciativa Demokratike, Shoqaqjo Qeveritare kjo, që realizojnë projekte për të drejtët e njerëzit dhe shoqërinë qytetare që promovojnë demokracinë dhe mbështesin paqen dhe stabilitetin në Maqedoninë dhe në Evropën Jugëlindore. Mekanizmat ndërkombëtare vazhdimisht bëjnë matjen indeksimin e të drejtave të njerëzit në disa vende të botës, ndërta edhe Maqedonia. Viteve të fundit jemi pak sa skeptik, sepse në Maqedoni sigur stagnon ai procesi i respektimit të drejtave dhe lirive të njerëzit dhe Maqedonia nuk është në atë kreun e lartë të shteteve të cilat kujdesen për respektimin e të drejtave të njerëzit, kështu që shumë çka lë për të dëshiruar dhe për të angazhuar në drejtim të sigurimit që qytetarët ti gëzojnë të drejtat dhe liritë e tyre të përkufizuara me instrumente ndërkombëtare po edhe me legjislativën vendore. Në ditën ndërkombëtare të drejtave të njerëzit, Haziri përkujton nevojën për promovim dhe mbrojtje të drejtave të njerëzit në vend, por voren edhe në përgjegjësinë e shtetit që të mbështet veprimet e mbrojtësve të së drejtave të njerëzit, sipas tij që Maqedonia të lëvizë para në listën e shteteve që respektojnë të drejtat themelore të njerëzit, i duhet të respektojë lirinë e mediave, barabarsinë në gjyqësi, si dhe të drejtën e punësimit të individit. Adi për qëllim ka mbrojtjen dhe promovimin e të drejtave të njerëzit. Në drejtim të promovimit të drejtave të njerëzit kemi pasur hulumtime të shumta, fushata të shumta të cilët mundohemi që t'i sensibilizojmë. Mekanizma shtetëror, mekanizmat qeveritar që të kujdesen më tepër për mbrojtje dhe të drejtave dhe lirive të njerëzit, kohëve të fundit më tepër jemi të orientuar kah antidiskriminimi, përkatësisht kah sigurimi i trajtimit të barabartë të qytetarëve, qoftë para ligjit, qoftë në vendet e tyre të punës, në jetën e tyre shoqërore dhe kështu me radhë. Sepse sigurisht që në Maqedoni kisha konstatuar me këtë rast të kemi një diskriminim i cili rrjedh nga partizimi, kryesisht kemi diskriminimin në baza partijake dhe në baza etnike, për cilët duhet më tepër të punohet në drejtim të sigurimit të barabartësisë dhe kjo ditë
dita ndërkombëtare të drejtave të njeriut është një datë e rëndësishme për të përkujtuar së paku të gjithë ata që kujdesen, që duhet të respektojnë dhe duhet të sigurojnë të drejtat e qytetarëve që më tepër të japin rëndësi kësaj këtyre parimeve fundamentale të njerëzimit. Me këtë rast kisha përmendur tre segmente me rëndësi të cilët, nëse përmirësohet situata, do të ndihmonin në atë ngritjen e maqinisë në atë rangun e shteteve të cilët respektojnë të drejtat dhe liritë e njeriut. Liria të shprehurit, përkatësisht mediat në maqini, duhet siguruar një rreth më i mirë dhe më i voliçëm për të siguruar të drejtën e shprehjes së lirë. Barabarësia para gjyqit është të përshqetësuese, jemi dëshmitar përmes analizave dhe mbikëqyrjeve të ndryshme të punës së gjykatave, por edhe bashkia ndërkombëtare e vë re këtë problem që e hasim tek gjyqësia, dhe së fundi e drejta e punësimit, e drejta e barabartë, sepse është partizuar skajshëm punësimi i qytetarëve, përkatësisht sigurimi i të drejtës së barabartë për punë. Me respektime e këtyre tre segmenteve mjaft të rëndësishme të shërbimit, sigurisht që maqinia do të ngritej në shtetet paksa më respektabile në drejtim të respektimit të drejtave dhe lirive të njeriut. Ndryshe, sot është dita ndërkombëtare të drejtave të njeriut. 10 dhjetori përkujton miratimin e deklaratës universale të drejtave të njeriut më 1948 në Kombet e Bashkuara. Dita e të drejtave të njeriut ka në qendër të vëmendjes të drejtat e të gjithë njerëzve, grave, të rive, personave me aftësi të kufizuara, të varfërve, të marginalizuarve dhe të tjerë. Qëllimi është që zëri i tyre të dëgjohet në jetën publike dhe të përfshihen në vendimarrje. Respektimi të drejtave të njeriut është imperativ për të gjithë ne, pa dallim ku jemi, çfarë punojmë, cilës racë apo fe i takojmë. Ky është themeli bashkëjetesës bashkohore, por me rastin e ditës botërore 10 dhjetorit, qytetarët mendojnë se shumë pak kanë të drejtë dhe i gëzojnë ato, dhe se shumë pak angazhim shohin nga shteti dhe institucionet për të ofruar realizim të drejtave të tyre. Respektimi të drejtave të njeriut është imperativ për të gjithë ne, pa dallim ku jemi, çfarë punojmë, cilës racë apo feje i përkasim. Ky është themeli bashkëjetesës bashkëkohore. Për këtë na mëson historia, e cila shumë herë deri tani ka treguar se zhvillimi dhe prosperiteti shkojnë së bashku me respektin e ndërsjellë. Të drejtat e njeriut i dedikojnë çdo individi. Kjo ditë është rasti i mirë që ne mbrojtësit të drejtave të njeriut t'i përkujtojmë antarët e shoqërisë se të drejtat dhe liritë e njeriut janë pjesë përbërëse vetëdijes morale të njerëzve, me çka qartë është definuar si duhet njerëzit të sillen ndaj njëri tjetrit dhe se të njëjtat e presin edhe nga shteti. Kjo do të thotë se shteti është ai i cili duhet t'i mundësojë të gjitha parakushtet që qytetarët të ndjejnë të barabartë. Po sa Republika e Maqedonisë është e angazhuar në këtë drejtim, sa institucionet punojnë dhe kontribuojnë që qytetarët të realizojnë të drejtat e tyre. Qytetarët mendojnë se shumë pak të drejta gëzojnë dhe shumë pak angazhim shohin nga shteti dhe institucionet për të ofruar realizimin të drejtave të tyre. Sa i përket të drejtave të njerëzit, jo veç në Maqedoni, për në tanë botën nuk janë të respektuar aq se duhet. Faktori kryesor që të drejtat e njeriut nuk realizohen është vetë njeriu, gjithkund ku të jetë. Mirë po, sa përket në shtetin artificial të Maqedonisë, do thotë nuk respektohen drejtat as të popullit shqiptar, po as edhe vetë të maqedonëve, edhe komësive tjera që jeta në këtë shtetë. Unë si qytetar i këtij shteti ndihemi diskriminuar deri në palc. Pse? Sepse që 20 vjet demokraci, në vitet e fundit, sidomos këto vitet e fundit, ne jo se jemi qytetar të rendit të dytë, por nuk ka të rendit 5-6 të fundit. Në çdo aspekt diskriminuar, në kulturë, në arsim, në shëndetësi, në çdo kund. Për kjo ditë është mundësi që të dërgohet porosisë çdo qytetar, pa dallim se cilës kategori sociale i përket, çfarë do ngjyre të lëkurës ka, cilit religion i beson, meriton dhe njësisht të jetojë, të respektohet nga të tjerët pas një paragjykim, edhe nëse vendi ku ne jetojmë një gjë të tillë nuk e mundëson. Të gjithë njerëzit lindin të lirë dhe të barabartë, në dinjitetin dhe të drejtën e tyre, kështu thotë Deklarata Universale e Lirive dhe të Drejtave të Njeriut, me miratimin e së cilës data 10 vjetor shënohet si dita ndërkombëtare e lirive dhe të drejtave të njeriut.
Shqetësime janë shprehur sot edhe nga Komisioni i Helsinkit për mbrojtjen e lirive dhe të drejtave të njeriut në Maqedoni. Liria e shprejjes dhe medjave, mbrojtja e gjyqësorit dhe diskriminimi janë tre fusha problematike në Maqedoni, thonë nga ky komitet. Liria e shprerjes dhe medjave, mbrojtja gjyqësore dhe diskriminimi janë tre fushat problematike në Maqedoni. Këto shqetësime janë shprehur sot nga Komiteti i Helsinkit për mbrojtjen e lirive dhe të drejtave të njeriut. Sipas raportit e publikuar sot nga ky komitet me rastin e ditës ndërkombëtare për të drejtat e njeriut, thuhet se gjendja e drejtave të njeriut në Maqedoni në disa fusha nuk ka ndryshuar apo në mënyrë plotësuese janë përkeqësuar, siç janë liria e shprerjes dhe medjave, mbrojtja gjyqësore dhe diskriminimi. Shteti përmes presioneve politike dhe financiare vazhdon të ndërhyjë politikat redaktuese të një numri të madh të medjave në vend që të promovojnë mbrojtjen e lirisë së shprehjes. Gazetarët po përballen me vetcenzurim për shkak të frikës nga tjekja penale gjyqësore. Në gjyqësor, edhe pse ka tendenca për reforma, megjithatë ky institucion nuk ka arritur që të gëzojë besim tek qytetarët. Nuk kemi pavarësi dhe vendimarrje të pavarur nga gjykatësit. Dyshimet janë për ndikimin politikë në vendimet gjyqësore dhe avancimin e gjykatësve, thuhet në reagimin e Komitetit të Helsingit. Sa i përket diskriminimit, alarmohet për diskriminim të bashkësive etnike, diskriminim në punësim dhe në fusha tjera të jetës. Maqedonia duhet të përpiqet për të ulur varfërinë dhe për të siguruar një shpëndarje të drejtë të ardhurave. Këto janë rekomandimet kryesore në raportin e rregullt për Evropën junglindore të përgatitur nga Banka Botërore. Sipas raportit, sa i përket borxhit të jashtëm, Maqedonia është ende në një zonë të qëndrueshme, por duhet të jetë më e kujdesshme. Maqedonia duhet të përpiqet për të ulur varfërinë dhe për të siguruar një shpërndarje të drejtë të ardhurave. Këto janë rekomandimet kryesore në raportin e rregullt për Evropën juglindore të përgatitur nga Banka Botërore. Gjithashtu raporti sugjeron se rritja ekonomike në Maqedoni në gjysmën e parë të vitit 2013 është më e larta në rajon për shkak të punëve dhe aktiviteteve dinamike në sektorët e ndërtimit dhe të shërbimeve. Drejtoria e zyrës së Bankës Botërore në Maqedoni, Tatiana Proskurjakova, thotë se është mirë që vendi ka shënuar rritje pozitive, por se fritet e asaj rritje duhet të shpërndahen tek popullata për të ulur papunësinë. Aktualisht në Maqedoni problemi është se nga njëra anë njerëzit nuk mund të gjenë punë, por edhe kompanitë kanë probleme për të plotësuar vendet e punës, veçanërisht ata që kërkojnë punëtor të kualifikuar. Duhet të ketë përqendrim në aftësitë e njerëzve dhe klimën e biznesit, theksoi Proskurjakova. Sipas raportit sa i përket buxhetit të jashtë, vendi është ende në një zonë të qëndrueshme, por duhet të jetë i kujdesshëm. Kryetari i komunës së Çajrit dhe nënkryetari i BDI-s Izet Mexhiti ka theksuar se ka qenë i pranishëm bashkë me ministrat dhe deputet nga Shkupi në dëntim për të rënuar përmendoren e Car Dushanit. Kryetari i komunës së Çajrit dhe nënkryetari i BDI-s Izet Mexhiti ka theksuar se ka qenë i pranishëm bashkë me ministrat dhe deputet nga Shkupi në tentimin për të rënuar përmendoren e Car Dushanit. Kemi qenë atë natë kur u tentuar rënimi përmendorës së Car Dushanit. Nuk e përgënjeshtrojmë këtë. Këtu jemi dhe nuk fshihemi, por fillimisht gjeni se kush porositi dhe vendosi këtë përmendore dhe pastaj ne do të themi qëndrimin ton. Theksoi Mexhiti për gazetën Nemnik, 3 ditë pas tentimit për të rënuar përmendoren, e cila nxiti reagimin e shqiptarëve në Maqedoni. Në mesnatën e ditës së premte në tentimin për rënimin e përmendores ishin edhe deputetja Jermira Mehmeti, kryetari i degës së BDI-s në Çajir Beqir Hasani, Ministri i Ekonomisë Valon Saraçini, Artan Grubi dhe funksionarë të tjerë partiak. Ndërko, deputetja e BDI-s Elmira Mehmeti ka thënë se roli i BDI-s në të gjithë këtë zalahi ka qenë që të parandalojnë daljen nga kontrolli situatës, e cila u shkaktua si situatë e vendosjes në një mënyrë tërësisht kontraverse të një figure të papranueshme për shqiptarët, ajo e Car Dushanit. Si pasaj, asë një shqiptar, BDI më së paku, do të pranojnë do njëherë që me paratet të atim paguesve shqiptar të vendoset një figure cila ka presh shqiptar dhe në atë sheshin e Shkupit. Ne kemi qenë aty sepse kemi ndjerë obligim që t'jemi aty për parandaluar dalje nga kontrolit të situatës, e cila do t'dilte nga kontroli sepse në fund të fundin ngjarjet e ditës së premte, janë vetëm pasojë dhe shteti duhet merret me arsyet. Bashkimi Demokratik për Integrim është afër vendimit për përkrahur ish diplomatin Sorgjan Kerim me përkatësi etnike turke për kandidat për president në zgjedhjet presidenciale të vitit të ardhshëm. Sipas gazetës Slobodan Peçat në Shkup, zëvendës kryeministri Musa Xhaferi, si një nga njerëzit më të besuar të Ali Ahmetit, muajve të fundit ka pasur takime kokë më kokë me Kerimin në Shkup, por edhe në një darkë të përbashkët në Vjenë.
BDI-ja është afër vendimit për të përkrahur ish diplomatin Serdjan Keri me përkatësi etnike turke për kandidat për president në zgjedhjet presidenciale të vitit të ardhshëm. Sipas gazetës Slobodan Peçat në Shkup, zëvendës kryeministri Musa Xhaferi, si një nga njerëzit më të besuar të Ali Ahmetit, muajve të fundit ka pasur takim kok me kok me Kerim në Shkup, por edhe në një darë të përbashkët në Vjenë. Siç nënvizohet, Xhaferi dhe Kerim kanë darkuar në restorantin Sole të pronarit shqiptar Hakin Uredini nga Maqedonia për të diskutuar rreth kandidaturës së mundshme për president. Por nga ana tjetër theksohet se në rast se Kerim do të përkrahet nga BDI-ja, atëherë ai do të jetë i pranueshëm dhe do të detyrojë edhe VMRO DPMN-n për përkraje për të qenë një kandidat konsenzual për elektoratin maqedonas, shqiptar dhe komunitetet të tjera. Serdjan Kerim, diplomat karriere dhe një nga personalitetet eminent e medias dhe politikës në Maqedoni, në zgjedhjet e kaluara nuk arriti sukses për të qenë kandidat presidencial. Kryeministri Nikola Gruevski në pjesëmarrjen e brëmshme në kuadër të Fondacionit Konrad Adenauer në Bruxelles ka mbajtur fjalim para përfaqësuesve të Bashkimit Evropian, ambasadorëve, diplomatë, gazetarë të mediave botërore. Me këtë rast, Gruevski ka thënë se Unioni nuk duhet të pret më shumë që të nisë bisedimet me ne, pasi hapja negociatave do të jetë katalizator i zgjidhjes së kontestit të emrit. Kryeministri Nikola Gruevski në pjesëmarrjen e mbrëmshme në kuadër të Fondacionit Konrad Adenauer në Bruxelles ka mbajtur fjalim para përfaqësuesve të Bashkimit Evropian, ambasador, diplomat, gazetar të medjave botërore. Dia para samitit të Bruxellit dua të flas për gjendjen e tanishme mes Bashkimit Evropian e Maqedonisë. Para 4 vitesh, këja bëri me dije qartë se Maqedonia është e gatshme të fillojë bisedimet. Deri më sot, Këshilli injoroi këtë rekomandim. Derisa Maqedonia ballafaqohet me obstruksione, Bashkimi Evropian ndryshon. Kufit zgjerohen gjurmëve të zgjedhjeve për krizën ekonomike e financiare. Për 4 vite, Unioni ndryshe po funksionon, ka thënë njeriu i parë i qeverisë së Maqedonisë, Nikola Gruevski. Integrimi i Maqedonisë është prioriteti kryesor dhe qëllimi strategjik i shtetit. Jemi të përkushtuar në agjendën e Bashkimit Evropian. Por disa çështje politike nuk mund të nënçmohen, veç mas aspekti ekonomik dhe ajo që ka numër të madh të papunëve të rinjt. Unioni nuk duhet të pret më shumë që të nisë bisedimet me ne. Pasi hapja negociateve do të jetë katalizatori i zgjedhjes së kontekstit të emrit, ka thënë Gruevski. Takimeve të përbashkëta të Hashim Thaçit, Ivica Dačićit dhe Catherine Ashton po vjen fundi. Në të trija kryeqytetet, gjatë vitit të ardhshëm do të ketë zgjedhje, shkruan Tribuna. Si rezultati të këtyre agjendave zgjedhore, Kosova dhe Serbia do të arrijnë marrëveshjen e dytë të normalizimit të marrëdhënieve, më së largu deri në shkurt të vitit të ardhshëm. Takimeve të përbashkët të Hashim Thaçit, Ivica Dačić dhe Catherine Ashton po vjen fundi. Në të trija kryeqytetet gjatë vitit të ardhshëm do të ketë zgjedhje. Në Beograd, partnerët e koalicionit Ivica Dačić dhe Aleksandar Vučić kanë njoftuar korrin diplomatik në Beograd se nuk po funksionon koalicioni dhe se planifikojnë që prej marsi të çojnë vendin në zgjedhje. Zgjedhje do të ketë edhe në Kosovë, por pak muaj më vonë derisa të përfundoj reforma zgjedhore dhe kushtetuese. Zgjedhje do të ketë edhe në Bruxelles, ku do të zgjidhen komisionerët dhe zyrtarët e tjerë të lartë të Bashkimit Evropian, shkruan Tribuna. Si rezultati këtyre agjendave zgjedhore, Kosova dhe Serbia duhet të arrijnë marrëveshjen e dytë të normalizimit të marrëdhënieve më së largu deri në shkurt të vitit të ardhshëm dhe në këtë mënyrë të përmbyllin këtë fazë të dialogut. Ministri i Punëve të Jashtme i Kosovës Enver Hoxha ka vazhduar fushatën lobuese në Afrikë në dytën e ditë të samitit të 40 të Këshillit të Ministrave të Jashtëm të Organizatës për Bashkëpunim Islamik. Në marginat të samitit, ministri Hoxhaj ka takuar përfaqësues special të Bangladeshit, Tango dhe Tadzhikistanit, prej të cilëve ka marrë dritë jeshile për njohje të mundshme për Kosovën. Ministri i Punëve të Jashtme i Kosovës Enver Hoxhaj ka vazhduar fushatën lobuese në Afrikë në ditën e dytë të samitit të 40 të Këshillit të Ministrave të Jashtëm të Organizatës për Bashkëpunim Islamik. Në marginat të samitit, ministri Hoxhaj ka takuar përfaqësuesin special të Bangladeshit në samit, që njëherë është sekretar shteti në Ministrinë e Jashtme, Shahidul Hakwe, me të cilin ka biseduar për njohjen e Kosovës, si dhe për formatin e mundshëm të bashkëpunimit që të dy vendet do të mund të zhvillojnë pas njohjes së pavarësisë. Mes tjerash, Hoxhaj ka njohur homologun e tij me të arriturat e Kosovës dhe progresin e shënuar në dialogun me Serbinë. Nga ana e tij, përfaqësuesi i posaçëm i Bangladeshit Nobi e ka siguruar Hoxhajin se vendi i tij do të marrë seriozisht në shqyrtim,
kërkesën për njohje të Kosovës. Krye diplomati kosovar ka zhvilluar një takim përmbajtësor edhe me zëvendës ministrin e jashtëm të Tadzhikistanit, Nizomidin Shamsidinovic, të cilit ja ka dorëzuar kërkesën për njohjen e Kosovës. Zëvendës ministrin e jashtëm e ka siguruar ministrin Hoxhaj se vendi i tij është në dieni dhe do ta shqyrtojë seriozisht kërkesën për njohje të pavarësisë. Një tjetër takim lobues që ministri Hoxhaj ka zhvilluar është ai me përfaqësuesin special të Togos në Organizatën e Bashkëpunimit Islamik, me të cilin ka folur për njohjen e Kosovës dhe zhvillimin e marrëdhënieve bilaterale ndërmjet të dy vendeve. Të nderuar shikues, në vazhdim u asjellim bllokun e lajmeve nga arena ndërkombëtare. Ti ngjikim së bashku. Mira Afrikanë Jugor ju bashkuan 10 udhëheqësve botror në shërbesën përkujtimore të Nelson Mandelës në stadiumin e qytetit të Johannesburgut, pikërisht aty ku u luajt finali e Kupës së Botës 2010 dhe ku udhëheqësi kundër apartheidit bëri daljen e tij të fundit publike. Pjesëmarrës në ceremoni, presidenti amerikan Barack Obama e quajti Mandelën gjigant të historisë. Bote ju falenderon, ju sot që ndani me ne Nelson Mandelën. Mandela ndroi jetë të njëjtën e shkuar në moshën 95 vjeçare, që prej asaj dite në Afrikën e Jugut ka nisur maratona e ceremonive përkujtimore, që do të mbillen me funeralin ditën e diell me 15 orë. Presidenti i Ukrainës, Viktor Janukovic, do të takohet sot me dy ish presidentë të tjerë të vendit për të diskutuar mbi krizën që ka përfshirë vendin pas refuzimit të marrëveshjes për tregti të lirë me Bashkimin Evropian. Bisedimet mes presidentëve mbërrin në një kohë kur protestuesit vazhdojnë të qëndrojnë në sheshin e pavarësisë në Kiev me kërkesat e tyre për dorëheqjen e qeverisë dhe lirimin e ish kryeministres Julia Timoshenko. Drejt Kievit është nisur edhe përfaqësuesja e lartë për politikë të jashtme dhe sigurinë e Bashkimit Evropian, Catherine Ashton. Ashton do të zhvillojë bisedë me zyrtarët të qeverisë, drejtuesit e opozitës dhe shoqërisë civile për gjetjen e një zgjedhje për dalje nga kriza politike. Kryeministri tajlandeze Yingluck Shinawatra sërriti zgjedhjet e parakohshme, por refuzoi dorëheqjen pas protestave të forta që kanë përfshirë vendin. Sipas ligjeve vendase, zgjedhjet pritet të mbahen në muajin shkurt të vitit të ardhshëm. Protestuesit kërkojnë dorëheqjen e menjëhershme të kryeministrës dhe zëvendësimin e saj nga një kryeministër i përkohshëm i zgjedhur nga shoqëria civile drejt zgjedhjeve të shkurtit. Do të vazhdojë të qëndrojë në detyrë, të bëjë detyrën time si kryeministre në bazë të kushtetutës. U tërhoqa aq sa mundesha, tani të shkojmë në zgjedhje, tha ajo. Kemi përfunduar, të nderuar shikues, unë ju falenderoj për vëmendjen dhe që zgjodhët televizionin Globi për t'u informuar. Natën e mirë.